mi kolegjit Universum po arrin maja të suksesit. Pas një përkushtimi të madh ndaj studentëve, Universum tashmë ofron mundësitë më të mira për karrierë, përfshirë edhe ato jashtë vendit. Për këtë, kolegji ka organizuar panajirin më të madh në Kosovë të karrierës dhe studimeve jashtë vendit. Disa fjalë për këtë panajir ndau drejtori ekzekutiv i kolegjit Universum, Alejtim Berisha. Nderuari kryetar Haliti, nderuari kryetar Shahini, të nderuar përfaqësues nga ambasada turke, nga ambasada greke, ambasada japoneze, të nderuar përfaqësues të bizneseve, të nderuar mysafir nga 31 institucione, nga 17 shtete, nga BE-a dhe Turqia, shumë të nderuar student dhe staff i Kolegjit Universum. Është kënaqësi jashtëzakonshme t'ju uroj gjithë dhe mirëseardhje në hapjen e panajirit më të madh që ka ndodhur deri tani në Ballkan, panajirit të punës dhe studimeve jashtë vendit. Siç e tha edhe Filipi, jemi jashtëzakonisht të lumtur që sot mirëpresim 31 nga 152 partnerët tonë në programin Erasmus dhe 57 kompani nga industri të ndryshme sot këtu që të takojnë studentët tonë, të ofrojnë mundësi dhe të bashkëpunojnë. Për ne është një nga prioritetet tona që të ofrojmë sa më shumë mundësi ndërkombëtare studentëve tonë. Me këtë rast jam shumë krenar të them se përveç që jemi institucioni më ndërkombëtarizuar në Ballkan, para Universitetit të Sarajevës, para Universitetit të Tiranës, 52% të gjithë shkëmbimeve që ndodhin në Kosovë me universitetet në Evropë vijnë nga Kolegji Universum. Nga ky vit mbi 600 student dhe staff shkojnë për studime jashtë vendit nga Kolegji Universum me një vlerë monetare rreth 3.6 milion euro, nga 7 milion euro sa i ka gjithsej Kosova. Pjesë të këtij panajiri ishin 10 ambasada të huaja, 50 biznese dhe organizata dhe mbi 60 përfaqësues të universiteteve të ndryshme të Evropës. Të pranishmëve i u drejtua edhe Agim Shahini nga Alianca Kosovare e Bizneseve. Pra kështu, ne po fillojna me një frym, edhe pse është ngrat që t'jepëm këti organizimi një frym më ngrat me bashkëpunëtorë tonë tradicional, i nderuari Suad, kryetari bordit të Universumit, i nderuari kryetari Vitis, drejtor i zhvillimit ekonomik nga Ferizaj, bashkëpunëtor, kompani, vendorë dhe ndërkombëtare, zonja dhe zotri, mirë se keni ardhë në këtë organizim të vetmin panajiri i karrierës dhe studimeve jashtë, ku mbështetet më shumë se nga 31 pjesëmarrës ndërkombëtar dhe më shumë se 60 kompani vendore. Ky është një moment i mirë për të bashkuar këtu, për të takuar, për të shkëmbyr idetë, mendimet, prevojat dhe kjo është qëllimi i kësaj këtij organizimi kaq të madh. Kolegji Universum vazhdon të ofrojë të gjitha kushtet dhe mundësitë më të mira për studentët.